Mirëmëngjesim, jeni të erdhët në vlog masi në radhës. Ky do të jetë vlog masi i fundit. Një. Do të vëre. Po, pse s'ke ti? Bravo. Mos harro ta kryqësh prapë derën. Jeti rësi. Ça? Po. Ça? Si që po thoja, ky do jetë vlog masi i fundit, që pak a shumë do jetë fundjava. Ne po ikim në Korçë. Sepse Silvi këtu... Silvi, say hello! Nuk ka qënë do njëherë në Korçë, edhe do shkojmë që ta shikojë, sepse kishtë shumë qefë. Je gëzuar? A? Je gëzuar? Po! Si ko pa dhe mi e që është shumë qefë po bënd ti. A? Turista. Pas ka pa dhe mi këtu. Mjë bra. Tani është mëngjes, edhe ne do nisemi avash-avash. Kështu që do shihemi më vonë. Venja, ku më është lajë? Ha bërë maskën, që është tu? A vënë se me akuzonë që në Shqipëri s'pas ka dhe në Covid, se dhe njëri maska ti e thoi. Tani gati për të pirë kafen. Këtu është ja The Gang, sepse jemi bërë disa veta. Më në fund arritëm në hotel, na duke ka që gjatë ajo rruga, u lodhëm, dhe renit që si pushon të goja një sekundë në makinë. Unë jam tip që kur dojë kështu nuk kam qef të bëj muhabet, të atërin e qëtësit dhe të gjoj muzik, por renit nuk i mbyllëshë goja. Tani po vdesim për bukë. Do bëjmë një që gati shpit e shpejt edhe do i kim të hamë sepse jemi shumë të rritur. By the way, kjo ishte veshja ime për rrugës, një palë streqe edhe kjo bluzja që bleva të kotoni që është shumë rehatshme dhe sigurisht atlete. Tani do vishem për të dalë. Regi? Silvi është turistja tipike, duke i bërë video dhe foto të të gjoje. Ma Silvi, si do të duke për qatë të qënë? Po njëm pa njërë të parë.
Haide, Dani, să fim egal. Vreau să stăm! Just mom? What? O cătă? Po! Îți ții torță, pasca, sponsorul zboar. Hai, hai. Mai bă, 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 a dite që ishë bisa do, bisa të jetë rrëtu gjesë kështë gëjtë tjërë të lartë dhe fëtë rrëshë lartë për tjërë. A të ishë më të parë se këto? Më thonë i pagunë dhe... Shemi lega, më të tjërë. Së të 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 Ha, qiro, qiro. Ha. Çfarë ke për të thënë në kanalin tim? Në kanalin tënd. Të pëlqeu Korça se ti ishe për herë të parë? Shumë Fanca. U Korça. Edhe me që janë festat, gëzuar festat për gjithë shqiptarët. Çfarë festa është ti? Festa janë Krishtlindjet pra. Çfarë festa është gëzuar Krishtlindje? Do rrosh edhe ti. Po gëzuar. Hajde shpejt në shtëpi tani. Të ndizën dritat. Jo, tash ile filmin, zonëzën një herë. Ky ishte kunati im. Vllai Renit. Sa shora tani. Edhe pak edhe shkon oratet e gjysmë, kështu që neve u çuam. Çum respektum rregullat. Pikërisht sot që erdhëm neve, hyri, domethënë në fuqi ajo. Ligji. Ligji i ri që do mbyllet në 8 e gjysmë, kështu që ja, shifi, shifi policat. Ja, ja, ja. Policat e para, kështu. Ne jo në rregull, ne po ikim. Zuar çuna. Zuar, zuar, zuar. Zuar. Gëzuar edhe juve. E do të shikohemi bashk nesër. E, mundi çik muzikë. Jo, jo. Inshallah kalo sa më shpejt 2020-a se na nxi jeta. Po, dhe të marrim me vete atë që na solli. Që vitin tjetër të jemi më të lirë, se sinqerisht më ka hyp një dëshira që madhe për të luftuar, po ja shtetit. Jo, jo më në Shqipëri, u mërzitëm shumë. Brënda për brënda Shqipëris. Vam të dalë. Kështu. Ja. Do shimi. Ajde, dani me që këtu të kjo, se duke të bukur. Do të shihemi nesër. Natën. Shihemi nesër. Paqë. U riktheva për t'ju thënë që pavarësisht çdo gjëje, që mund të keni dalë, mund të keni bërë qef, mund të keni pirë ndonjë gotë më shumë, mos harroni skincare-in, mos e harroni, mos flini me make-up, mos se bëni atë gabim. Do t'ju tregoj disa gjëra të vogla që unë kam marrë shpejt e shpejt, po ne do rrim thjesht një natë, kështu që jam munduar që të kursej gjëra që të kursej vëmë dhe kam një paketë të vogël. Dhe tek këto të shishka që mund t'i bleni tek Rossmann, tek Jumbo, nuk e di ku të ketë tjetër që janë bosh, ju mund t'i mbushni me gjërat tuaja. Dhe unë këtë e kam mbushur me ujë micelar. Gjithashtu kam marrë këtë gjelin larës të Sukin, i cili ka një format të vogël në krahasim me larësin tim të përditshëm. Dhe më pas kam marrë edhe një hidratues. Do me thëmë kam lënë pas serumin, tonikun, sepse mendoj se thjesht për një natë nuk është se i prish në një punë shumë të madhe.
Kam marr direkt hidratuesin. Kam marr pamuqet në një nga këto gjëra. Kjo më përpara ka pasur kështu vet pambuqe me lëng për të hequr make-upin dhe unë pasi kam mbaruar ja kam ruajtur këtë sepse mendoj se është shumë e mirë dhe sa herë udhtoj fus pambuqet tek kjo këtu. Edhe sigurisht një lip balm sepse duhet të kujdesemi edhe për bluzë. Tani po i lëvërtet, do bëj rutinën e darkës dhe të shtrihem sepse jam shumë e lodhur, ishte një ditë e lodhshme, rruga më lodh goxha. Kështu që do shihemi nesër. Mirë mëngjesi, është dita tjetër edhe ne tani kemi dalë herët me atë tonën për të bërë ndonjë foto që të mos ketë shumë njerë sepse turistja këtu do të bëjë foto dhe me vjen ashkët vjen pas nesh. Kështu, sa të gjemi vend për të bërë foto edhe dolemi të ha mëngjesi dhe të pi një kafe. Sa e zis që në trupër. Këtë sëtë me. Ha, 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 në këta ditë bura të rrisë. A ta se dhe një nga qura të përë të në gjithë, se që në që kështë dhe atmosfera të të përë. Atmosfera të qura të për shëndeti që nga përë. Një funda dhe ato kura bje dy bratave. Dy rëngër janë? Po. Për nërmanje zë. Po nga dy ato të zezat, që a ishtë kaftat e dy bratat. Jo, jo, për mora pjatë tjetër, ka mora asë të grusë. Thash bje dhe i pjatë tek. E së dhe dy pjatë. Reg. Bravo me mask. Thuj që fitove giveaway edhe vjene. Ajo e bardha vjen ta me ndonë. Ajo e madhja atje. Një të cilë pyqë. Pse një fikë? Po e nëzjerë e se. Sa kjo. U qa byqë. Shala sem kafshon. Lof ka frikë. Kam frikë dhe mos bitë dorë. Zë së bënë që se maksimumi do marri atë nga dora. No. Ja, a? Dhimte? Ja. Hajtë se jemi shok. Jemi shok. Mos të rritë të diabetirë, no, se jemi shëqerë. No. Kafshoj që gishti. Ndim ti shumë? Ja. Po kur ja e ti me frikë, ka është edhe me frikë e kafshoj. Kafshoj, pra. Shëtë komë shtë e zëtë që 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 që
të zeçme? E marim edhe një këshu? Këshmi e bërë, e marim e maqogët. Bënë gjirë maqogët, e kënë si bërë. Uuu, sa i të bukur e. Mërë e kështë. Prit, prit, kapi që këta. Hai! Masikni! Masikni, jo, jo! Masikni! Pse? Hajde mi të ha. Zeshtë, sa pasra që janë, sa barë. Shumë. Atë gjurën. Hajde shkem të paloj. Atë gjurën, të dëshkosh atë? Ja, dëshkem të këmë të paloj. Ecë. Po për atë kemi nëjë gjë për të dhe të paloj? Në papërinë. Se di. Ti rënë këta. O, shok, o, shok. Paloj, ajde. Inshallah, bishtin. U, sa i buku. Na, rëg. Në të hanë, e? Mos do havjar. Se rej të botë këtë. Kjo nuk u mashtroka. Sa i bukur. Mosik gjan gjan. Mosik. Mosik gjan gjan. Po bëj në giveaway, jebi këtit në giveaway. Që ti drivi ma shtemi, sërën. Që ku dhiti? O, Silvi, tërdi i shok! Kape, Silvi, kape! E havi bidhë vetëm kur janë qëpësin e vetë. U, pa s'ka shumë, e! Një që vërë ka asaj! Që vërë që vërë të? Po ka blu, një të tema, një të të brunë. Një të nuk i tema, një një të brunë të të më shanë. Po, hajde këtu, o, ma qokë. Prito Silva. Psst. Ha Silva, nuk jam ushë me njën. Si fluturoja e. Ka dhe lipuj! Ka lipuj! Pse si në zirin ato? Ka dhe krisha, shikë të përshat bëjqët! Sa të bëjqët ato? Këta e më dhizit e mamës. Gjithi, duat të gjithi, kjo duat të ishte shpja ime i gjitha. Po me? Ka për se logik. So cute! Nuk preka do të asni, asni s'me la ta preku, unë i dua shumë, dua vetëm t'i përkoj. Më fërko mu? Të t'i përkoj gjitho ditën. Kjo nuk më erdi, më ngejt ju fiksimu, ashtë i kështë t'i kanë t'i shkot. Po në sirë, o s'gullë.
që si është ai, më sa i bukur. Për ta kapi çik nga afër. Ami hajde sa i trombo, mre, mre, hajde. Hajde tu lali, hajde. Na, na. Ora ne do të futojmë duke. Hajde, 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 hajde. Hajde rreth së gjuna, hajde. Hajde lëre këtej, hajde. Prit. Hajde këtej, hajde. Edhe sul bën këto. Hajde lëre të çet së gjuna. Mund të rrom. Hajde ikim bash. Hajde ikim shtë. Shkoj të kap ato. Ato dy maçokët e mi, se ato më duan. Dhe ato të duam për interes. Do të thonë që vinë shumë njerëz, nuk është se sillen gjithë mirë dhe kanë frikë. Dhe ndalesa e fundit në Pogradec për të ngrënë Grekën. Na. Hajde. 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 Hajde Lucia. Ha, da. Nuk është i vëbe këtë, jo? Mos e friksore. Ky ishte edhe vlogu i fundit për këtë vit, vlog mas i fundit, vlog mas 12. Teorikisht vlog maset mbarojnë me datë 25, po duke qënë se unë e nisa si për nësë mënyrës time dhe do t'a përfundoj si pas mënyrës time. Dhe ju kisha bërgj një video më tepër, duke qënë se një javë, po sova vetëm 2 video dhe jo 3. Kështu që kjo është. Ky është vlog mas i fundit, por nuk është video e fundit, pasi do postoj edhe videon me eksperiencën time të parë me lazerin. Kështu që ajo video do vi javën tjetër. Dua ta mbyll këtë video me një falënderim, sepse 2020 nuk ka qenë edhe aq i keq për mua, kështu që jam shumë mirënjohëse për ju që keni kohë që më ndiqni dhe për ju që keni më pak kohë, por që ju pëlqejnë shumë videot e mia dhe që fal jush jemi duke u rritur dita ditës. Faleminderit shumë dhe ju uroj të gjithëve një vit sa më të mbar, plot shëndet edhe begati. Bashkë do të shihemi në videon tjetër që unë e kam filmuar dhe do ta editoj. Kështu që kalofshi mirë.